ndëruar, mysafirët ndëruar kërkuesus të ambasadës amerikane. Unë për aktivizëm dhe aktivitet fizik s'po flas, për mos më bëni gjestë tjera se paska shumë trajnime. Por gërmia tashmë është një pasuri e vërtet e Prishtinës, sepse i ka dikur rreth 1 milion vizitor në vit, që do të thotë se është parku më i vizituar në Republikën e Kosovës. Ne konsiderojmë si mushkënitë e Prishtinës për shkak të ambientit të pastër. Kemi nënshkruar edhe marrëveshje me World Wildlife Fund për një master plan për menaxhimin 10 vjeçar të parkut të gërmisë, me të cilës do të shtojmë atraksione të ndryshme, por gjithmonë duke pasur qëllimin kryesor ruajtjen e kësaj pasurie, duke ditur që tash e kemi rrit edhe madhësinë e parkut diku në 2000 hektar, prej 700 që kanë qenë më përpara, që janë tashmë peizazhi mbrojtur dhe realisht shërbejnë për rekreacion të qytetarëve, jo vetëm të komunës Prishtinës, por edhe të qyteteve tjera. Kjo pjesë ku gjendemi tash, e përmendi edhe përfaqësuesja e Coca-Cola-s, është një pjesë ku edhe fillon dhe përfundon një staz apo një shteg 10 kilometra, i cili përdoret nga vrapuesit e ndryshëm në mëngjes, edhe për kryetarëve të komunave tjera, që vrapojnë çdo mëngjes në parkun e gërmisë. Dhe ka qenë kërkese kahmoshme e tyre dhe të gjitha klubeve që, dhe qytetarëve që janë organizu, që në këtë pjesë të parkut të ketë një open gym, apo një gym si që po e shini ju sot, ku pas vrapimit të kenë mundësi të bëjnë edhe ushtrime të ndryshme. Dhe unë e sot jam i kënaqur që pas një kërkese që ja kemi bose, kemi diskutu me kompaninë, që ky atraksion sot të vendoset këtu. Besoj se do t'i provojnë disa për të në jone, po tjertë pas këtyre fjalimeve, dhe shpresoj që qytetarët i ruajnë këto, sepse këto tash mbeten si pasuri e komunës së Prishtinës dhe qytetarëve të saj. Ju falenderit dhe i gëzohë shumë gjithë. Ju falenderit zoti Ahmet, ju shpresoj që do t'ju motivojë dhe kjo të merreni me sport si kurse gjithë të tjertë, kryetari duhet të jetë shembull. Ky projekt nuk do t'ishte i mundur pa përkrahjen e komunës së Prishtinës, pra edhe njëherë ju falenderojmë.